Kthimeve përkthyese në makrenanika, e cila do të na flasë më shumë rreth përkthimeve të saj, në veçanti por edhe përkthimit si një shkencë më vete. Pyetja e parë që do t'ju bëhet është çfarë përfaqëson përkthimi për ju dhe sa u detyrohemi përkthyese? Atë ju falenderoj për ftesën dhe për këtë mundësi që un kam për të ndarë me lexuesit apo kolegët e mi, për të folur diçka në lidhje me atë që është pjesën më të madhe të ditës sime, që është përkthimi. Sigurisht, falenderoj dhe shpinë botuse to Ena, e cila për disa vite resht, më ka dhënë mundësin për të përkthyer zëra shumë të rëndësishëm të letërsisë greke dhe për të qenë një nga bashkëpunëtorët e saj më të mira. Përsa i përket përkthimit, sikur se thash dhe më lart, unë e kam të ndarë jetën time profesionale në dy boshte kryesore. Boshti i parë është mësimdhënia dhe boshti i dytë është përkthimi. Pra, mund të them që është ajo pjesa ime e qetë, e izoluar, ose pjesa e subkoshiencësime, le të themi, që nuk jam në marrëdhënie me njerëz apo me botën jashtë, por flas vetëm nëpërmjet librave dhe rreshtave që unë kthej. Po mund të them që tashmë është bërë një pjesë e pandashme e jetës sime, botëkuptimit tim dhe e ëndrave të mia për të ardhmen. Ciceroni ka thënë që përkthimi është si një grua, nëse është e bukur, është e pabesë. Nëse është besnike, nuk është e bukur. Si do ta komentoni ju këtë shprehje? Sigurisht, dhe unë gjatë eksperiencës sime përkthimore e kam ndeshur dhe e kam vërtetuar këtë thënie të Ciceronit, ose si që shprehen francezët në tekstet teoretike të përkthimologjisë, le bello fidel. Pra, çdo tekst i përkthyer është nuk mund që të jetë besnik i tekstit origjinal, sepse edhe unë vetë mbështes iden, ose shpeshere kam gjetur veten time në rolin e një aktoreje, ose si që thoshe në greqishtën, në greqinë e lashtë, termi për aktor ka qenë termi hipokrit. Pra, ti në një farë mënyre shtiresh ose luan një rol duke parasur tekstin origjinal, tekstin që ti ke për të përkthyer. Pra, në produktin përfundimtar që ti do japësh, qoftë i bukur apo qoftë i shumtuar apo qoftë në nivel mesatar, ti sigurisht do të vësh diçka nga vetja jote. Kështu që jam plotësisht dakord, sepse teksti i bukur, në fakt këtu ka dhe diskutime. Një tekst i bukur i përkthyer do të thotë që çfarë tingëllon bukur për lexuesin pritës, pra në rastin konkret për lexuesin shqiptar. Ndërkohë që kjo bukurim mund të zbukurohet me shumë gjëra të dhëna dhe të dhëna nga vetë përkthyesi, por që në tekstin original ndoshta këto ngjyrime apo këto tipare nuk ekzistojnë. Prandaj jam dakord me shprehjen që një tekst i bukur apo një grua e bukur është e pabesë, sepse nuk mund të identifikohet dhe njëftësohet 100% me tekstin original. Cilat janë parimet e përkthimit sipas jush, ato të cilat ju ndiqni në momentin që sillni një vepër në gjuhën shqipe? Atëherë unë kam pasur rastin që dhe teorinë e përkthimit si lëndë universitare ta jap në ciklin e masterit. Dhe nga ato që kam lexuar dhe nga ato që unë kam arritur që të arri sipas eksperiencës sime në përfundim, mua do më pëlqente shumë teoria e sociologjisë të përkthimit. Në kuadrin ose në aspektin që një vepër letrare nuk është vetëm një vepër që shkruan në një gjuhë të caktuar nga një autor dhe do të përkthehet nga një X përkthyes, por në gjithë këtë proces, i cili është zinxhir njëri pas tjetrit, patjetër që autori vetë përfaqëson një mjedis shoqëror të caktuar, sikurse dhe gjuha që ai përdor, ndërkohë dhe përkthyesi sipas këndvështrimit, formimit të tij shoqëror, do t'i japë edhe produktin përfundimtar. Pra, në këtë këndvështrim mendoj që nga një shoqëri në tjetrën, vepra përcillet, pra bëhet një ndërmjetësim gjuhësor, le të themi, po jo vetëm gjuhësor, sepse përcillet jo vetëm gjuha, por mentaliteti i kësaj gjuhe, mentaliteti i këtij shqiptarit që ka jetuar në një mjedis të caktuar shoqëror. Dhe vepra që ne do të kemi si produkt përfundimtar, duhet që të ketë disa karakteristika që të mirëpritet dhe nga ambienti ynë shoqëror. Pra duhet të jetë
i prekshëm dhe i perceptueshëm dhe nga lexuesi shqiptar. Prandaj më pëlqen shumë kjo teoria e sociologjisë së përkthimit. Ka dhe shumë gjëra të tjera që e shtjellojnë më tej, por besoj që jam e qartë ose isha e qartë për kësa shpjegova. Mendon se përkthyesi duhet të jetë i lirë të shmangët nga teksti i originalit, si ta gjykoj të arsyesh me vetë? Unë besoj që përkthyesi nuk është vetëm një transmetues gjuhësor, pra ai përpiqet që gjuhën e huaj ta sjellë në gjuhën shqipe. Por mendoj që brenda vetes ose në etikën e tij morale ekziston dhe një lloj lirie që përkthyesi të ta zbukuroj, le të themi, ta zbukuroj tekstin, sigurisht duke respektuar elementin më kryesor që për mendimin tim është stili i autorit, por nuk mund që të ketë barazbleshmëri në përkthim, sepse jo çdo gjë është e përkthyeshme. Domethënë, jo i gjithë teksti karakterizohet nga një përkthyeshmëri, themi ne. Kështu që në raste të caktuara është detyruar që këtë tekst ta modifikoj disi, sigurisht duke qëndruar besnik idesë, stilit, shpeshtësisë së fjalëve apo pjesëve të ligjëratës së përdorur, por mendoj që në fund ai veten e tij bashkë me lirinë e tij të menduarit dhe të shprehurit, që të mos harojmë që dhe përkthyesi ushtron një lloj arti gjatë procesit të përkthimit, pra nuk është vetëm një përkthyes, sepse ne me termin përkthyes kemi edhe përkthyesin zyrtar, ndërsa përkthyesi letrar në këtë rast është artist, domethënë nuk mundemi që ta shmangim nga ky kuadër. Dhe në momentin që konsiderohet artist, ka dhe një lloj lirie brenda tij. Veç librave që keni përkthyer, të cilët janë kryesisht nga greqishtja, po si shkrimtar si e shihni veten? Unë mendoj që eksperienca përkthimore prej më shumë se 10 viteve më ka ndihmuar që letërsin dhe tekstin të shoh pak më ndryshe. Nga gjitha informimin që unë kisha gjatë viteve të mia shkollore dhe gjatë gjithë kësaj kohe që unë kam lexuar, kur fillova që të merresha me përkthim, fillova që tekstin ta shoh ndryshe. Kam përkthyer disa vepra të rëndësishme nga gjuha greke, nga gjuha angleze, nga gjuha franke. Dhe mendoj që tani është momenti më i përshtatshëm për mua që unë të shfaqem së shpejti si, nuk po të them si shkrimtare, si krijuese të doja që të thosha. Periudha karantinimit, pandemia, si ka ndikuar në procesin tuaj përkthimor ose krijues? Atëherë dua që të jem e hapur me ata që po më dëgjojnë këto momente. Sigurisht që pandemia ishte një shok, jo vetëm për shoqëritë e ndryshme, po edhe për individin, sepse ishte çdo gjë u përmbys dhe duhej riformatuar mendimi, le të themi që si mund të përballem me këtë situatë re. Nga ana përkthimore nuk isha shumë produktive, sigurisht, sepse përkthimi është një përgjegjësi, pra ti krijon, por ke edhe përgjegjësinë nga ana tjetër. Por jam tepër e lumtur me veten time që arrita që këtë periudhë ta shfrytëzoj për të shprehur ato që unë kisha mbledhur ndoshta kaq shumë vite, për të krijuar, për të shkruar poezi. Dhe produkti më i bukur i karantinës ky ishte për mua. Domethënë të shkruarit dhe krijimtaria personale. Faleminderit për intervistën. Ju falenderoj, uroj suksese të gjithëve dhe shëndet.